Njësitët speciale të policisë zbarkuan të premte në shkollën Gjergj Fishta. Nga institucioni arsimor, ata do të marrin armatimin që këtu qëndroi për më shumë se 40 vjet. Ai u përdor për një lëndë që sjepet më. Gjatë ditës policia nga depoti shkollës Gjergj Fishta në Prishtinë ka larguar një mini arsenal armësh shkollore. Ato përdoreshin në lëndën e mbrojtjes në sistemin e vjetër të arsimit në Kosovë. Armët u larguan me kërkesën e drejtorisë së shkollës. Në fakt, kjo ishte një kërkesë e kahmëtshme e shkollës. Që nga ndryshimi i kurrikulës ne kemi kërkuar që të bëhet largimi këtyre municioneve pasi që në këtë formë do të na lirojë edhe hapësira në shkollë. Gjithçka ka shkuar në rregull dhe gjithçka është bërë me pëlqimin tonë. Armët që përdoreshin për këtë qëllim i kujtohen dikujt që mori mësime mbrojtjeje. Armë jo të vërteta, po në kont tamam çish duken armët edhe na kanë shpjeguar se çish duken. Dikush mendon se këto gjëra duhet i mësojnë edhe gjeneratat e reja. Duhet më kthye. Le të din çka është ajo, le të çish më mbrojt. Se një gjë e tillë është e nevojshme një ditë më parë, tha dhe ish mësuesi nga Prizreni, Isa Morino. Balkoni gjithnjë është ashtu e quajtur fuqi e barutit.